Edhe emrin Xhemile, ku që ka morët me orë me ble. Pse? Me morë pa porë. Pse, full që ka emrin Xhemile. Për çfarë arsye? Xhemile, bre, Xhemile. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë. Mirë, faleminderit. Jemi live, jemi për emisionin 05, apo të shitën kështu. Gishtojat po shkojnë, ujë, ujë, ujë po shkojnë. Kalova më herët e nisha diçka, fol, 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 a është e vërtetë? Fol këto kush o me recet doktorit. Vend, Doktorit. vend infuzionit. Pse po thuhet, ka një doktor që e shkruan, a? Vend infuzionit, vjen merr gishtoja dhe foli ko. Fol. Fol. Vish me recet, më kom pa Me recet doktorit, po. Në rregull, ai shu këtë atje. Po, te edhe te tuni, që shë në dikon. Një emër ma tha, po se mojta me. Ah, A pe dina jo? edhe emrin Xhemile, ku që ka morët me orë me ble. Pse? Me morë pa porë. Pse, full që ka emrin Xhemile. Për çfarë arsye? Xhemile, bre, Xhemile. Po janë trolla aty që kanë emrin Xhemile. E, po që ato që janë të rolla, që to, kush i ka emrin Xhemile në djelë leresh në të merë. Edhe kush i ka recetat prej Po edhe recetën për mjekët, leresh në të vjen. Jemi live duke xhiru? Në rregull. S'prish mund. E s'prish. Faleminderit shumë për shëndes. Përshëndes. Respekt, Të dua, love you. I love you too.